A jena gati? Ali Bekim, a jena gati? Regjia, apo fillojmë podcastin inshallah. Hajde, bismillahirrahmanirrahim. Çdo gjë është në rregull, mundemi me fillu edhe një emision i radhës. Shkues të nderuar, selam aleikum. Jemi në podcastin Merfrim, ndërsa mysafire kemi Hafës Amiri Sokun. Mirë se erdhe Hafës. Mirë se u gjeta, Allah shpëleft për ftesën për nderën. Hafës, ti him direkt kështu në temë. Si vendosëm u bo Hafës, a ishte dëshira jote, babës, Hoxhës Remzi Soku, apo si? Pas ke nisë prej pyetjeve prej nalte poshtë. Alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillahi wa ba'd. Fillimisht Allahun e falenderojmë dhe salatat, selamet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ja dërgojmë. Edhe njerë faleminderit për ftesën, për nderin, e lusë Allahun që të t'jep bereqet, sukses dhe çdo kontribut të joti, qoftë me fjalë, me vepra, t'i gjesh në llogarinë tane në ditën kur dalin para madhnisë Allahut. Amin, ja Rabbi. Se i përket pyetjes parë, kjo mu duk kam më e zorshme se ndoshta të tjera që do të jenë. Padyshim se dëshira për ta memorizu Kur'anin, për hifzin e Kur'anit, fillimisht ishte e prindve, e babës dhe e nanës. Se isha në moshë 3, domethënë 11-12 vjet i kam pas. Edhe në atë kohë vetëm se kisha fillu ta mësoj atë mësimin leximin e Kur'anit apo alfabetin. Pastaj me kohë, pas disa takime baba mirë ke shpesh na për mezhliset ndryshme dersese. Edhe një herë patëm qollu me disa hafizler të vjetër në atë kohë, që tash do prej tyre janë bo për rahmet, Allah i mëshiroft. Amin. Edhe fillimisht ato më veçin çka dim prej Kuranit, që thot në gjuhën e popullit, ajde na i doft, na i lexosh diçka. Pa ta fillu disa shka e kisha me ndëgjumë në surët e fundit, kuptohet, surët e shkurta që janë. Edhe njëri për aty me i tha babës hoqës, tha, provoj tha për hifzin. Ne ta provon, pastaj si do del. Allah do shlon bereqet. Edhe prej atyjet, pas disa dite shkum te xhamia e Allaxhës, xhamia e Bit Pazarit, që është si sot më kujtohet, ka qenë një mektep i vjetër para se të renovohet. Aty ishte Hafës Saduddin Sulejmani, mualimi jem, edhe ai është bo për rahmet, Allah i mëshiroft, është shpërbleft me të mirat e tij. Edhe kur hyna aty fillun emocionet e para që nuk e kisha menduar asnjëherë. Edhe momentin e parë që më tha çka dem për Kur'anit, thash kur gjos di. Kuptohet surën Fatiha, surët ato të shkurta që ishin në fund Kur'anit. Diçka tjetër jo, se i tregova se vetëm kam fillu mësim leximin e Kur'anit, edhe hala nuk kisha përfundu realisht leximin. Hatmën e leximit, që atëherë mësojsha te Hoxha Mensur. Edhe pastaj më tha, është një faqe e tretë surën Nisa, Olekum nisfu ma taraka azwajukum, është ajeti i trashëgimisë. Ndoshta shumica hafizlerëve edhe hoxhallarëve e dinë se është një prej ajeteve të vështira në Kur'an, mirë po ka qenë tradit këtu që hafizlerët e vjetë kur i kanë pranu talebët, nxënësit për hifz, këtë ajet, këtë faqe kanë pas si provim pranues. Qofse mundësh këtë me mësu përmend, atëherë ki kapacitet edhe mundësh. Edhe më tha që këtë e ki personte që ta mësojsh, hajde nesër të preste me këtebi. Dollëm prej atyit, edhe shkova në shtëpi normal me dëshirën time, ndihmën dhe motivimin e babës e prindve, e mësova faqen. Si e mësova? Faqen e mësova. Të e përsëri? Jo, unë e qyshe përmena se halon nuk e kisha përfundum leximin e hatmës Kur'anit, nuk kisha shumë lexim të rehat shumë të mirë. Domethënë e kam pas dopt leximi, se halon s'kisha përfundu. Po. Edhe pastaj baba e recitante, unë ngojsha e përsërisha disa herë me veti. E kështu deri domethënë ajet pas ajet, apo se ajeti ka qenë i gjatë, po pjesë e ndajsha në pjesë, për shembull ajeti i gjatë e ndajsha 2 rreshte, 3 rreshte, pastaj vazhdojsha te pjesa e dytë, e tretë, kështu më radh deri në fund faqes. Kështu e përfundova memorizimin e kësaj faqe, shkova nesër te hafizi në xhamin e Allaxhit, në një vend në mektebe aty. Edhe fillova me lexu, me këndu përmend faqen që ma dha. Nuk më tha kur gjovi që qeli mushafin, tha fillo tha për qituit, ma dha një sure që nuk i kisha mësu një sure 3. Kjo ishte si një sinjal që prej nesër të presë inshallah të vish në mektebe. Edhe elhamdulillah mu bo shumë qefi,
me aq sa kisha dituri edhe. Ama nuk e haroj asnjëherë atë gëzimin që e pash emocionet në fytyrën e babës që për vendimin që kisha marrë që me nis këtë udhë, edhe normalisht për këtë memorizimin e Kuranit kontribut shumë të madh për krahje, motivim kam pasur prindërit. Allah i xhenet ja boft. Amin inshallah. Kjo një histori e shkurtër, domethënë si kam filluar domethënë hifzin e Kuranit. Kam mbaruar në vitin 2015. 2015, afër 2 vite e gjysmë ka zgjat, 2 vite e gjysmë deri në 3 me pushimet që kam pasur. Edhe elhamdulillah. Si mësojshë, si shkon në shtëpi domethënë? Po. Edhe e merr Kur'anin. Si mësohet e përmendsh? Edhe pak më thjesht me nai thjesht zuçi për shikues të interesant. Po tash më varet edhe prej kapacitetit edhe vullnetit që e ki, motivimit që e ki. Për shembull unë e faqen në stilin e Osman që ishte mësojshme me devre në atë hifzin e Kuranit kishme me devre ndajshme. Devre është mësohen 2 gjuzat e fundit një herë, domethënë xhuzi amme edhe xhuzi para saj, e pastaj kalon prej xhuzit të parë, mirë po e mëson faqen e fundit të xhuzit të parë, faqen e fundit të xhuzit të dytë, faqen e fundit të xhuzit të tretë, edhe deri në fund Kuranit kështu. Pastaj kthehesh prej fillimit, faqen e parafundit të xhuzit të parë, faqen e parafundit derisa të mrish në fillimin e xhuzit. Edhe kështu përfundon hifzi. Kur e merrsha faqen, një herë këshyrsha ajetet janë gjata janë shkurta. Nëse janë ajetet e shkurta, merrsha ajet pas ajeti. Për shembull 10-15 herë, 20 herë, për më varet edhe ajeti çfarë ka qenë Iran për më mësua apo jo. Edhe e përsërit ça. Çel, domethënë duke e pa mushafin, derisa e ndjesha vetëm se më e kam mësuar përmend. E mbyllsha Kuranin, e thosha çatë pjesë që e kam mësuar përmend. Vazhdojsha pjesën e dytë. Edhe mos i përfundojsha pjesën e dytë, u kthesha pre fillimit, e lidhsha me pjesën e parë. Pastaj desha në pjesën e tretë. Kur përfundosha pjesën e tretë, përsëri fillojsha prej fillimit. E lidhje, domethënë ka qenë lidhje çdo pjesë me njëra tjetrën. Derisa arrija në fund të faqes apo pjesë që kam pas me mësu. Se ndonjëherë një faqe, ndonjëherë gjysmë faqe. Në fillim kanë qenë ka gjysmë faqe, shkaku i fillimit derisa muj me thon forcova leximin, rregullat e leximit e kështu me radhë. E kështu ka filluar domethënë çdo faqe. Mirë po ka pas edhe koçës ka mujt më shumë se gjysmë faqe. Po do. Kish vështirësi apo? Ka pas vështirësi, padyshim. Nuk është lehtë. Jo. Sa i përket hifzit Kuranit, memorizimit Kuranit. Muj me thon është pak sfidues memorizimi Kuranit, mirë po nuk është i pamundshëm. Edhe ajo që e bën të lehtë për shumë njerëzit është për kushtime dhe qëllimi që e fillon memorizimin e Kuranit. Pse? Se në shumë ajete, veçanërisht në surën Al-Qamar, Allahu në 4 ajete thot wa laqad yassarna al-Qur'ana lidh-dhikri fa hal min mudakkir. Ne kemi bërë të lehtë Kur'anin për ta kujtuar, për ta mësuar, për të nxjerrë prej saj mësime dhe dobi, fa hal min mudakkir. Allah e bën në pyetje, a ka kush për juve që i merr këto mësime? A ka kush për juve që i mëson këto dobi? Edhe vetë kjo ajet na tregon neve që është i mundshëm mësimi i Kuranit, hifzi i Kuranit. Vetëm se ka nevojë për përkushtim, për vullnet, për motivim e kështu me radhë. Edhe nëse domethënë ato që kanë dëshirë që të fillojnë hifzin e Kuranit apo janë në hifz të Kuranit, kisha këshilluar se janë disa faktorë që ndikojnë në memorizimin e Kuranit. Po. Edhe kisha këshilluar ndëruesit domethënë e para është sinqeriteti. Me vovës për niyeti po. Qëllimi për çka e bën memorizimin? E bën për interesat tua personale, e bën për hatër të prindve, hatër familjes, shoqërisë. Jo. Sinqeriteti apo niyeti memorizimit të Kuranit bëhet vetëm për Allahun. E pastaj Allahu do të shpërblen për këtë niyet. Ta edhe famën edhe famën, edhe kënaqësinë, edhe domethënë do jesh i dashur në mesin e familjes, në mesin e shoqërisë e kështu me radhë. Faktori 2 që ndikon memorizimin e Kuranit është disiplina, dhe kjo është shumë kryesore. Disiplina me pas përkushtim dhe të jesh i disiplinuar, me pas vazhdimsi memorizimin e Kuranit. Jo me pas pauza të gjatë, një muaj me mësu, një muaj mos me mësu. Përsëritjet e kështu me radhë gjithmonë të jesh shërbim të Kuranit. Ka kohë që i lodh, ke pushime sen, mirë po
Ato bëhet fjalë për 1 ditë, 2 ditë, ndoshta 1 javë kur smuhesh shumë, ama jo me lan asgjë fare. Me neglizhu. Dhe e treta, domethënë pas disiplinës është përsëritja. Çdo sen çka e ke mësuar deri në atë kohë, domethënë kjo bëhet fjalë pasi që të fillosh memorizimin e Kuranit. Çdo sen që ke mësuar, qoftë 20 faqe, 30 faqe, 100 faqe, ndaj në një program që të jesh në përsëritje të vazhdueshme me ato që e ke mësuar, e ke memorizuar prej Kuranit. Këto janë besoj që disa faktorë që ndikojnë në memorizimin e Kuranit. Ishte vjen ai momenti ku i thua vetës unë e di Kuranin komplet, dal para komisionit. Si ishte ai moment? Po momenti kur vjen dhe del para komisionit, mund të më qenë momenti më i veçantë i jetës. Se ti kime tregu tash ata dhe kime dëshmu atë çka e ke mësu. Edhe sa ke mësu, dhe si e ke mësu. Po të fjalë për Kur'anin. Po pastaj kur e shef për krahjen që ka ardhur aty me të ngun komision të familjes, shoqërisë, kur e shef komisionin, edhe ato janë do faktorë që ndikojnë atë ngritjen e krenarisë, të vjen një farë vullneti. Normal është edhe puna e stresit, e qashin e diçka faqe, me dalë me i thonë atje për menç, nuk është edhe lehtë. Ama Allahu shlon bereqet dhe kur je me Allahun do të ndihmon gjithmonë. Hafez, domethënë këtu e kryin krejt, domethënë bosh Hafez edhe pastaj shkon në Medinë apo jo? Hifzin e Kuranit kam përfunduar në kohën kur kam qenë medrese në Alaudin Prishtinë. Alaudin Prishtinë, po. Po. Pastaj pas Alaudinit shkon Në Turqi kam qenë 1 vjet, po. më pak se 1 vjet, dhe pastaj më dal pranimi për Medinë. Po, atje pastaj çka ke mësuar atje na kallzon neve çka s'kena haber për të thënë. Çka ke mësuar, kështu pak më konkret, më thjesht si ta kuptojmë. Në Medinë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur më dul pranimi ishte me të vërtet ndjenjë shumë e veçantë edhe emocionale, dhe 6 vite kam pas aty, pjesa më e bukur edhe më e veçantë e jetës time ka qenë Medinë. Edhe nuk besoj që muj me pas pjesë më të mirë në jetën time. Domethënë 6 vite të Medinë kam përjetu shumë gjëra për një kohë shumë të shkurtë. Kam përjetu, se fillimisht kam shku si beqarën. Po, u martova pastaj. Kam kry 2 vjet gjuhën, pastaj përzgjedhja e fakultetit, martesa, shkova me familja atje, Allahu më gëzoi me një evlat, me një djalë. Allah e ruajt inshallah. Amin. Edhe gjitha këto kanë ndodhur brenda periudhës duke qenë në Medinë. Jashtë asaj bereqetit Medinës që kam marrë, unë kam marrë edhe, domethënë kam përfituar edhe vështrimin e jetës, kështu. Edhe normal kam përfunduar 2 vite gjuhën fillimisht. Arabe. A ishte për ty randa apo më vetëm si Personalisht jo, nuk ishte rand gjuha 2 vite për shkak se unë isha para përgatit pak në Turqi, kur isha. Po, që kisha më pak se 1 vit që isha. Kisha mësu pak për gjuhën arabe, edhe normal isha në përsitje të Kuranit aty. Kur shkova, fillimisht ishte lehtë, po normalisht me kalimin domethënë viteve semestrit, ballafaqohesh me mësime pak më ndryshe që s'ke pas njohuri. Në fund semestrin e 4, domethënë në fund të vitit 2 të gjuhës ishte ajo përzgjedhja e fakulteteve. Edhe aty e kam pas pjesën pak më të ndihshme se isha i vendost që me vazhdu dhe me profesionalizu çështë shkencat e Kuranit. Kisha marrë shkencat e Kuranit. Domethënë ç'ke të ke mësuar? Po, shkencat e Kuranit. Knina e vetë që abavën ai s'kishte qef më dhon përgjigje që mos t'jem i varur nga përgjigja e tij. Nga ana tjetër konsultohesha me xhallart më të vjetër. Ato gjithmonë shumica e prej tyre domethënë kanë këshilluar për me hin fakultetin e Kuranit. Mirë po shkam i kisha një pengesë, më thënë, apo ajo që s'musha me prej vendimin, ishte isha vetëm isha një herë në këtë përzgjedhje. Derisa se nuk kishte asnjë të maqedonisë në fakultetin e Kuranit. Edhe nuk kisha ishin vetëm një 2 vllazënit Kosovës. Maqedonisë nuk kishte edhe nuk kisha një lloj përkrahje me hi vet aty me krejt huj sen. Ndryshe është kur ti je me një bashkëudhëtar ton. Derisa një shok im, Hafez Ibrahimi, edhe ai bashkërisht domethënë me mua vendosëm
me hi në fakultetin e Kuranit. Realisht me Hafezin bashkë kemi shku në Medinë, bashkë kemi kry njëjtën kohë edhe në klasë mi kam bashkë. Allahu e rujt, i dha shëndet. Edhe për zgjatëm që me hi në fakultetin e Kuranit. Fakultetin e Kuranit, shkencat e Kuranit, kirajeteve, tefsirit, komentimit Kuranit. Mirë po edhe shumë lanë tjera që ndoshta mos kisha hinë në atë fakultet nuk i kisha ndi asnjëherë. Që kanë të bëjnë vetëm me Kuranin. Shkrimu mushafit, renditja e sureve, ajeteve, për kufizimi i ajeteve, për kufizimi i sureve, domethënë shumë lanë që më kanë lënë shumë përshtypje dhe secila më tërheke një mas tjetër që më zhyt dhe me dasht këtë shkencë më shumë dhe me punu për këtë shkencë. Alhamdulillah. Do edhe diplomova apo jo? Po, alhamdulillah, domethënë për 4 vite me radhë, përfundum fakultetin e Kuranit. Dhe pastaj u kthym për një pauzë të shkurtër në Shkup. Tash vazhdon me aktivitetin ndryshme vullnetare, për shkak se ala nuk e kam rregullu statusin e magjistraturës, e kam dëshirë të vazhdoj magjistraturën inshallah tash për shkencat e Kuranit, ndërkohë do shohim. Alhamdulillah, Allah i dash sukses. Domethënë deri këtu më rënëm po kam dëshirë me fol për këtë çështjen e ijazetit. Hijazetit, si ke? Ijazet. Pa. Po. Ijazeti, çka është ijazeti? Se këtë dim që ti me ijazet e ki, Hafez. Alhamdulillah. Po, na shpjego këtë njerë. Shpjego e kështu dhe mëse. Ijazeti, nëse mundemi me pas pak me dhënë një përkthim më të qartë në gjuhën tonë, në kuptimin e përgjithshëm, ijazet do të thotë një lloj dëshmie apo një leje zyrtare që ti ke përfundu memorizimin e Kuranit apo ke përfundu leximin e Kuranit nga surja Fatiha deri në surën Nas me rregullat e tajvidit, me bukur lexim para një mësuesi kompetent për dhënien e ijazetit. Kjo është në kuptimin e përgjithshëm, domethënë një lloj dëshmie. Mirë po besoj që ki fjalën për ijazën me senet. Po, me senet, po. Ijaza me zinxhir. Me zinxhir. Ijaza me zinxhir, me senet, është ijaze që përbëhet prej një grup mësuesish deri tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për shembull, filan hafizi e këndon përmend Kur'anin me rregullat ashtu siç kërkohet domethënë të tajvidit para një mësuesi kompetent që edhe ai është për me dhënë ijaze. Ai mësues ka marrë ijazën prej mësuesit të tij të vjetër. Ai prej të vjetrit, ai prej të vjetër deri tek shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, për shembull Abdullah ibn Mesudi. Abdullah ibn Mesudi nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nga Xhibrili dhe Xhibrili nga Allahu te Xhelal. Kjo domethënë një lloj zinxhiri. Padyshim është kjo ti e ke atë apo? Alhamdulillah. Domethënë ti deri te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam Allahu akbar. Alhamdulillah. Zinxhir domethënë, zinxhir e tash me pak në gjuhën e popullit hallka të zinxhirit, tash secili me hallkë një derisa përbëhet domethënë ky zinxhir. Normal ka duhet përkushtim të madh dhe jo çdo kush pastaj mund të jep ijazet, kuptohet pa i plotsu këto kriteret që janë çështja e rregullave, domethënë tajvidit, bukur leximit dhe mos mi hik asnjë shkronjë, asnjë fjalë, asnjë ajet mos mi hikën gjatë leximit e kështu me radhë. Pra deri tash folëm për ty faktikisht. Për mua ekspert i Kuranit është Hafez Amir Isauku, alhamdulillah. Andaj ai që po në për popull, Hafez shpesh përmendet kjo ku shkruan ben Kur'an, ku shkruan ben Kur'an? A ka shkruar në Kur'an? Ja, këtu se çka shkruan në Kur'an, edhe a shkruan në Kur'an, këtu duhet me na dhon përgjigje ata të cilët kanë dije. Nuk mundet unë ai që me dhon Hafez Lert, Hoxha Lart, ata të cilët e kanë studiu këtë çështje. Ato na tregojnë çka shkruan në Kur'an. Andaj edhe unë kam bë plan, inshallah, nëse na lejon Allahu, do ta bëjmë një serial me ty këtë podcast. Sot i kam përzgjedh disa pika, po edhe në ardhmëri do të flasim se çka shkruan në Kur'an. Inshallah, Allah. Inshallah, shëndet e imër. Amin.
E para, kush shkruan Kur'an se alkooli është haram? Gjithkush mundet me thonë, me dalë në YouTube, me thonë haram është alkooli. Ai tjetri me thonë, ama jo, kush shkruan Kur'an se alkooli është Do haram? me thonë, i ki gjetë ato pikat pak ma të ndjeshme për popullin tonë. Po, da, po. Po që përmendën në fillim, kur diçka nuk është në interes personal, atëherë e lyp arsye. Pa, Pse ashtu, pse kështu e gjem argumentin, gjem ata. Alhamdulillah, Allahu ka plotsu fen. El-yawma akmaltu lakum dinakum. Unë sot u plotësova fen tuaj. Edhe gjithçka çka është në Kur'an është e qartë. Normal, edhe për disa ajete me komentimin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, komentimin e sahabëve, kështu me radhë janë bërë gjykime të qarta. Se përket alkoolit, alkooli në Kur'an përmendet disa vende. Jo vetëm një. Disa vende përmendet. Edhe në gjuhën arabe alkooli është el-khamr. El-khamr. Që do të thotë çdo substancë dehse që e humb logjikën. çdo substancë, çdo pije. Çdo substancë që de, jo vetëm pije. Këtu hin edhe kokaini, domethënë. Se edhe ajo Çdo substancë që de, po, okay. dhe Vazhdo. që e humb logjikën, nuk ki domethënë kontroll ti se çka flet dhe çka ban. Mirë po, është interesant se arabët para islamit edhe në fillim epokës islame kanë qenë për atyre që e kanë përdor shumë alkoolin dhe bigjozin. Edhe bigjozin. Bigjozin e lojrat. Po, do. Mirë po, Allahu i madhërisëm me dijen e tij absolute dhe urtësinë e tij, çështjen e alkoolit nuk e kanë ndaluar më njëherë në fillim të islamit. Po ndalimi i alkoolit në islam ka ardhur në formë të përshkallëzuar, faza. Mundemi përmend disa faza. Për shembull është një ajet wa min thamaratin nakhil wal anab tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana, prej fryteve të hurmës dhe rushit nxjerrin nga ato pije dhe ushqime të mira. Nuk përmend diçka që është pije nga rushi, çka është? Rakia. Nuk përmendet diçka që e ndalon apo diçka që është e dëmshme. Këtë ajet. Kjo është faza e parë, domethënë. Tregon dobin e tyre. Dobin e prej rushit. Faza e dytë është kur Allahu paralajmëron për rreziqet e alkoolit. Paralajmëron edhe për dëmet e alkoolit. Paralajmëron edhe si mëkat. Kjo është faza e dytë. Ku Allahu thot në Kur'an në surën Bekara, yes'alunaka 'anil khamri wal maisir. Kanë me të pyet Muhammed sallallahu alaihi wasallam, shokët e tu, për çka? Për alkoolin dhe bigjozin. Qul fihima ithmun kabirun. Thuaj se në to ka gjunah, mëkat të madh. Wa manafi'u lin-nas. Dhe dobi për njerëzit. Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Ndërsa mëkati në to është më i madh se sa dëmi. Domethënë ajo urtësia e Allahut nuk shkon për më njëherë, pse? Se ka qenë numri i madh, domethënë pjesë i konsumuzve alkoolit, dhe që mos më ballafaqua ato me diçka më njëherë të prem, të rrep në mënyrë ndaluar me haram. Allahu shkon se i tregon domethënë që ka dëm, ka dobin ato, mirë po dëmi dhe gjunahin ato shumë më i madh. Çka ka pas dobin ato? Ç'është ai shit blerjes, fitimeve që ka pas. A për dëmin nuk diskutohen. Tash edhe me shkencë, domethënë dëmi i alkoolit është e qartë shumë. Faza e tretë është kur Allahu këtë pije e ndalon për adhurime. Ja ayyuhalladhina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara. O ju që keni besuar, mos ju afroni namazit përderisa jeni të dehur. Hatta ta'lamu ma taqulun. Derisa ta dini ato çka e thoni. Qysh me i namaz kur ti nuk e ki pas menin ati? Kujna i drejtohesh? Me çka i drejtohesh? Andaj ibadeti, adhurimi dhe Allahut lyp për kushtim të madh. E lyp vëmendje të madhe, atëherë ai që ka pi alkool nuk është i vëmendshëm. Nuk mund me pas kontroll se çka flet dhe çka vepron. Andaj Allahu, kjo është faza e tretë, domethënë kur Allah e bën kush që për adhurime më ju largu alkoolit. Dhe faza e katërt, sikurse kjo faza e tretë ishte e ka paraprin dhe paraprinjat urdhën e ndalesës më rrepsisht. Allahu në surën Maide thot: Ja ayyuhalladhina amanu
إنما الخمر والميسر والأنساب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Oj që keni besuar, me të vërtetë se alkooli, bigjozi dhe i përmend deri në fund të ajetit janë vepra të ndyra nga shejtani. Janë vepra të ndyra nga shejtani. Atëherë jep urdhër fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Largohuni prej tyre që të shpëtoni. Pse? Ajeti më njëherë në vim inma yuridu shaytan an yuqi'a bainakum al-adawata wal-baghdha'a fil khamri wal-maisir. Me të vërtetë se shejtani nëpërmjet këtyre dyjave, alkoolit dhe bigjozit, don që t'ju sjell deri në pozicion urrejtje mes vete. Oje sot do koman se dhe t'ju largon domethën prej rrugës së Allahut. Këto domethën ishin 4 faza që domethënë më bëhet haram. Haram rrepsesh, kjo është ajeti faza e fundit. Edhe ky ajet, domethën sa për sqarim, është shfuqizues dhe dërgues i ajeteve paraprake. Domethënë i shfuqizon ajetet paraprake të alkoolit. Po, da. Ajeti, se kjo është ajeti që ka pas tyre. Se ka dikush mundet me përdorat, thotë unë spi veç namaz kur fali, se kështu e pi. Jo, edhe kjo rregulli domethënë se ky ajet është fuqizues për gjitha ajetet paraprake të alkoolit. Ajeti i fundit në surën Maide. Fajtanibu. Largohuni prej këtyre punëve domethënë të ndyta, la'allakum tuflihun që të shpëtoni. Po, da, po, subhanallah. A kështu personalisht si e kishe komentu domethënë një këshill për ato që pinë alkool? Këshilla më e mirë, fjalët më të mira, fjalët e Allahut, padyshim. Edhe udhëzimi më i mirë është udhëzimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe si këshill kisha potencu hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku transmeton thotë e çdo pidese është alkool dhe çdo lloj alkooli është i ndaluar. Hadithin që transmeton Imam Muslimi. Mirë po është edhe një hadith pak më i gjatë që fol veçanërisht vetëm për alkoolin. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu e ka mallkuar alkoolin. Atë që e konsumon alkoolin, atë që e shërben alkoolin, atij që i shërbehet alkooli, e ka mallkuar atë që e përgatit alkoolin, atë për të cilën përgatitet, atë që e transporton, atë për të cilën transportohet alkooli, dhe në fund të thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe ata të cilët përfiton nga vlera domethënë prej biznis me alkoolin. Mallkum këtë. Mallkum domethënë të largum prej rahmetit të Allahut. Dhe besoj po ky hadith trishtues dhe paralajmërues se çka i pret. Domethënë ditën e gjykimit kur shumica kam i mëshiru Allahu, këto janë të largum nga mëshira. Allah. Subhanallah. Andaj ti që ki alkool, largoje vllai dashur, këshill. Po alkooli në esencë me këshir vetëm në aspektin jetësor, domethënë çfarë dame kiti për alkoolit. Vish me bën një krahasim në analizë çfarë dame ki, çfarë dobi e ki për alkoolit, besoj se njëri i mençur do ta kishte pas të qartë damin e madh që i shkaktohet nga alkooli dhe nuk do të kishte mbetur hapësirë për të vazhduar. Po, sa mirë ne flasim për alkoolin, kundër alkoolit flasim, këshillojmë edhe pse nga ana tjetër, nga ana e jo praktikuese, por edhe nga ana islamofobe, shoh shpesh në për komente na çesin asi emoji rakide me këne pina, për inatit neve. Jo, vëlla, vejti ti vodam. Interesant është bile edhe bëjnë shaka, kjo është haxhi, kjo nuk e pe rakien, kjo fanta pe, para me na për ndeja, na për sen mundon me na tall neve sen. Mirë po, një herë ndodh tragjedia. E shohim në kronikën e Zeza, ton lajmet, i dehur ka bon ndeshje, lule trinis ka vdek. Ai tjetri fatkeqësi ka vra grujen. Kronika e Zezë është e mbushur me ngjarje të cilët fillimi ka qenë te alkooli. Që i bie, se edhe pejgamberi sa më ka thonë nëna e të këqija, apo jo? Në hadith tjetër po. Fatkeqësisht me keqare e them, jo vetëm për alkoolin, po për shumë mëkate tjera, një popull i verbum që mendon se këto mëkate janë të ndaluar vetëm për hoxhallarët,
ose vetëm për muslimanët e devotshëm, haxhilerët ose atyre që I falin 5 vaktet. Kjo është një gabim shumë I madh. Kullu nefsin bima kasabat rahina. Çdo shpirt domethënë do të jetë përgjegjës për atë çka ka vepruar. Dhe unë nuk jam përgjegjës për veprat e tua, as për të mia. Dhe çdo kontribut unë e përmenda në fillim, çdo kontribut I mirë që e ban për Islamin. Islami nuk është vetëm fe e hoxhallarëve. Islami nuk është fe vetëm e hoxhallarëve. Islami duhet me praktikuar që është hoxha dhe ai që nuk është hoxh. Duhet me praktikuar që është në arsim, që është profesor dhe ai që nuk është profesor. Duhet me praktikuar mjeku, duhet me praktikuar tregtari, I madh dhe I vogël, burr dhe gru. Islami është për krejt njerëzimin është. Edhe ndjekja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është obligim për këtë njerëzimin. Nuk dallon ti dhe nuk ban ndonjë lloj krahasimi apo ndarje të kategorisë, cilat këto mëkate janë vetëm për këto veprat e mira janë vetëm për këto, absolutisht. Disa thonë I kum dëgju, pak unë e pi e kontrolloj vetëm, pak hajde kështu nuk e pi shumë thotë. Si e kishë komentuar? Ajeti që e përmendëm në fund, fetështeni bu largoni prej saj. Nuk thot pije pak dhe largoju. Fetështeni bu largoni prej saj, mu se afro, adim se më bo mu ju afru, ti përveç që kemi bo më katë Allahut, kemi bo dam vetës, po kemi shkaktu edhe dame tjera. Është përmend një tregim të popujt e mëhershëm, të cilën tregim Sheikh Albani konsideron të dobët mirë po tregimin fjalët e sahabijës I konsideron të vërteta. Një njeri e kishin lanë mes 3 zgjedhjeve, ose të pinë alkool, ose ta vras një djalosh, ose të bën immoralitet zina. Dhe ai duke menduar se pirja e alkoolit është dami më I vogël, opsioni më I vogël, edhe kërkon këtë alkoolit. Patjetër njëra për këtyre 3 me bë. E pin një gotë alkool, e kërkon dytën, e kërkon tretën, derisa dehet, ban zina dhe e vret djaloshin. Nana të këqijave. Domethënë është zinxhire të këqijave. Të lidh njëra mas tjetrës. Ajo shkakton probleme shëndetësore, fizike, familjare, shoqërore. Nuk ka problem që nuk shkaktohet domethënë prej alkoolit. Atëherë hafës ta ndrojmë pak temën edhe pse pak e ceke. Ku shkruan në Kur'an që bigjozi është haram? Bigjozi ka zina. Këtë çka lidhet me bigjozin? Bastorët. Po. Kamari. Po. Bigjozi është kur 2 palë ofrojnë parë dhe njëra palë fiton prej tyre. Tjetri dëmtohet. Kjo padyshim që është e ndaluar në Islam. Edhe për këtë çka dhe për këtë çka ka Allahu siç potencum në fillim domethënë në ajetin yeselune kanë el khamri wal misr kanë me të pyet për alkoolin edhe për bigjozin. Tregon që janë mëkat janë ato. Në dami I tyre është qul fihi ma ithmun, dami I tyre është shumë I madh. O me na filën nas edhe kanë dobi. Mirë po mëkati I tyre është shumë më I madh se dobia. Në këtë rast dobia e bigjozit çka është? Ai çka fiton para, më ai çka hub, çka më botash. Edhe ai ka shkaktu dam vetës. Mirë po edhe ajeti I fundit që e përmenëm, rijsun min amel shejtan, I përmend Allahu I madhërisht domethënë alkoolin, bigjozin edhe fallin këto disa mëkate thot rijsun min amel shejtan. Janë veprat të shejtanit. Fetështeni bu largoni prej tyre. Pastaj e potencon ajetin në vijim dyjat bashkarisht, alkoolin dhe bigjozin. Me njerë mas alkoolit bigjozin, se është vepër e ndyre shejtanit, feshtini bule, alekum të flihun. Pse se alkooli dhe bigjozi, përveç asaj ato cilin edhe armici urrejtje me njerëzit. Ti kur shkosh atje, nuk mundesh me buzëqeshje në fytyrë me amar parat ati, pa u fjalos, pa hyn mëkat. Kriz belaja në për ato vende. Subhanallah. Me sigur ti kish mi praktiku këto këshillat pejgamberit sa ose dhe Allahu xhaleshanu shumë më mirë kishte me qenë gjendja. E te bigjozi, po, subhanallah. Allah na rujt inshallah. Amin, amin. Na falt. Amin, amin, amin. Se ka plot për shembull në TikTok shtash na dëgjojnë, ai domun na shohin, thot, "A le të keni ju?"
Po unë ku qish me fitu pare, ku me gjetë pare? Si e kështë përgjithë? Po, për me fitu pare të dunjas nuk është opcioni me shit ahiretin. Bravo. Të lutë. Thënë, fitimi i parës nuk ta jep atë hapësirë, qysh mundet me gjetë guximin që ti me shit diçka prej ahiretit për përfitimin e dunjas përkohshme. Do të thonë, para se me bo një njeri rinia veçanërisht, para se me bo mëkatin, nëse e ban një analizë se çfarë pasoja ka, jo vetëm këtë dunja, po edhe në ahiret, a nuk i mjaftojnë atij vetëm për frikë? Edhe për këtë arsye, bigjozin ti tu fitu diçka në këtë dunja që është e përkohshme. I tu knaci e përkohshme, edhe i t'ja bo eks knacis përhershme. Për çka? Për përfitimin e dunjas. Edhe Allah në shumë ajete thot nuk ka dyshim dhe më të vërtetë se kjo dunja është vetëm një la'ibun wa lahun. Është, domethënë, lojë është, na jena kalimtar këtë dunja. Na jena kalimtar, ajo që kena bo mirë ka me mbet, edhe kemi me marrë tek Allahu i madhërisht të mirën. Siç ka në hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, idha mata al-insanu inqata 'amaluhu illa min thalatha. Kur vdes njeriu ndërpren aty veprat këtë, kur ta përcjellin te vorrët. Illa min thalatha, përveç 3 gjëra nuk i ndërpren. Illa min sadaqatin jariya, do të thonë sadaka e rrethshme, au ilmin yuntafu bi, dituria e dobishme, që e kalon dhe njerëzit do të thonë përfitojnë për diturisë që ai e kalon. Awaladun salih yadu lahu, do të thonë pasardhësi i hajrit që lutet për ata. Të cila kategori? Cilën kategori e ki mbush dhe e ki dhënë rëndësinë këtë jetë? Çto kemi marrë? Krejt kur dalim, kur të mbrim te dheu atë, gjithçka ndalet. Dhe familjarët e tu kthehen, njerëzit më të dashur. Ndoshta edhe prindët e tu, vllaznit, familja më ngushtë, rreti më ngushtë ka me të lanë. Ti çka kemi marrë që ato veprat që ti ke mendu janë profitabile edhe për dunia për ahiret. Alhamdulillah. O ka disa tri për shembull thonë, a be ka kohë, tash ne tin kazino të luj, të jemi lirë, sen e di, më ka të shtot amo ka kohë kur ma ta nejna i lon kete, shkojnë haxhe, bona plak janë nisin namazit. Shumë trija kanë që këtë bindje. Dhe kjo është gjithashtu prej problemeve shumë të mëdhaja që nuk përkushtohet në islam vetëm duke u mashtru bashkë mendimi. Se kam kohën, jam i ri, dëbona njerë haxhi masanin unë i bëj veprat e mira. Me përmendëm në veprat e mira nuk janë kusht për haxhilerët. Veprat e mira janë për gjithë umetin. E gjeli, kur vjen vdekja, askush nuk e din përveç Allahut. Mundet me torë që të në kazino? Mundet me torë ti nga nuk e pret. Ti nga nuk e pret. Momentin që ti nuk e din, nuk e pret. Në kohën që ti nuk e din, në moshën që ti nuk e din. Përfundim i mirë. Lutja që i bëhet Allahut na e përfundim të mirë. Pse? Se ti nuk e din çfarë përfundimi mund të më ardhë. E lutim Allahut na e përfundim të mirë gjithë. Mirë po me përfundu njeriu në veprat këqija, ai tregon edhe për raportin e tij me Allahun se ka pas në dunja. Hafez këto online që luajnë, se online tashmë kur kush më nuk shkon në kazino në përsen. Këti kanë kazino ruleti, shejtani ka orë në telefon shte. Në më thonë edhe aparata, limon, në kujt diçka protokolla, se në online. Nuk ka po telefoni këtë. Edhe kjo është bizot, apo jo? Kjo i bjanë sikur se mi modernizu veprat e këqija, i kanë modernizu. Kështu dhe tash mentaliteti është bo priton edhe me shkun veprën, e don me bo veprën e keqe, ama priton diçka ma let, ma të shpejt, ma sigur ta bëj veprën e keqe. S'ka dyshim, nuk ka dyshim që është vepër e ndalume dhe vepër e shejtanit, për të cilën gjithashtu hin në pjesën e bigjozit. Gjithashtu hin në pjesën e bigjozit. Online haram. Online haram. Ti tu dhon diçka, për çka i tu dhon? As bilet i kisha marrë ato limona, ato rrushe. Ti në shkon pazar blej, ka një kile rrushe, limane knaqe. 100 veta lujnë aty, 1-2 ndoshta fitojnë, 100 mashtrohen. Për çatë kjo dunja është mashtruese. Jo vetëm bigjozi, po gjithçka që ka në ta, domethënë kënaqësitë e kësaj dunjas janë mashtruese për njeriu. Shejtani kur nuk ju bind urdhrit Allahut,
që miras sejdë Ademit. Allahu e largon nga mëshira e tij. Dhe kur e largon nga mëshira e tij, shejtani kërkon që ta afatizon, siç ka në disa ajete, me bo, domethënë me jetu deri në fund, deri kur shkatërrohet Mos dunia, vdesje. mos vdesje. Me bo, me afatizon. Për çka? E tregon shejtani edhe qëllimin për çka e lyp këtë krijesë, që mi deviju robërit e to. Me çka mi deviju? Me duke u zbukuru kënaqësitë të kësaj dunja, veprat e këqija duke u zbukuru. Punë kryesore çate ka shejtani. E veprat e këqija ti zbukuron, ti mundson, ti bën shumë të lehta. Harami për çat i ka dy cilësi mashtruese. E para është shumë tërheqse është harami. Për dikan zinaja, për dikan alkooli, për dikan bigjoz është tërheq. Edhe e dyta çka është shumë e lehtë me bë. S'ka më lehtë. Biça do. Biça a mashtrohesh tani se normal një besimtar nuk don. Andaj shejtani kërkon që këto veprat e këqija me u zbukuru. Mirë pa Allahu pa dyshim në një ajet i thot përveç robërve të mi të sinqertë. Andaj ai që e shërben këtë din me sinqeritet vetëm për hir të Allahut madhërisht. Allahu e ruan nga kënaqësitë e kësaj, domethënë kënaqësitë e rrënjshme të kësaj dunjas. Lutim Allahun e madh që të na ban të vetëdijshëm gjithë neve dhe rinin ton. Na ban sy hapur dhe mos të mashtrohemi nga këto veprat e këqija, qofshin të modernizume, qofshin Kibrita, çka janë ato. Havës, këto që pinë alkool, Po. këto që lujnë bigjos, a janë të rrezikum nga sulmi i xhinëve? Këto ja bojnë hazër terrenin. Ja bojnë hazër terrenin gjinëve. E kanë malet gjindë me arrit të këto se të tjerë. Subhanallah. Allah i na rujt. Amin, amin. Se njerëzit robët e sinqertë, besimtarët e devotshëm dhe të sinqertë, ato mirën, Allahu i ruan nga të këqijat dhe sidomos ato që mirën me Kur'an. Këto as me Kur'an, as me vepra të mira. Domethënë terrenin e kanë open 24/7 e kanë. Po mos e ku kthehen. Kthehen të hoxha prap. Çato që nuk i kanë marrë për seriozisht, i kanë për qesh dhe nuk ju kanë bind, domethënë porosive që të cilat i kanë transmetuar porositë e Allahut dhe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. A dikush ka himo fell, edhe në bigjos, edhe në alkool, edhe thot, çka më pendu, më shkoj jeta të asosi edhe pak më. Si e kishe këshillu? E kjo është kur shejtani arrin atë kulmin e bindjes të njëri keq. E bind, që e mo deri në fund se të kompru deri këto. Që e deri në fund. Pa dyshim që është gabim. Duhet ati mund dal apo jo? Në momentin e parë që e shef veten se është mo gabim, është bind, se është gabim, që është të bo mëkat Allahut, është të bo dam vetës, është të bo dam familjes, shoqënisë, kur nuk është vonë. Kur asnjëherë. Mu pendu dhe mu kthit te Allahu madhërisht. Dhe pendimi dhe kërkim falja janë dy gjëra të cilat kërkim falje është më kërku falje Allahut me gjuhë. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Po, kërkoj falje tek Allahu madhërisht. Ndërsa pendimi çka është kërkim falje apo kërkimi i mëshirës prej Allahut me zemër dhe me gjymtyr. Edhe këto bëhen bashkë në surën Tobe, domethënë. Në surën Hud, Allah e përmend, kërkoni falje dhe kthehuni te Allahu. Në fillim të surës. Kërkoni falje dhe kthehuni te Allahu, janë përmend bashkërisht të dyja. Ti edhe me gjuhë kërkon falje. Pendohesh, me gjuhë kërkon falje, edhe me zemër ndjen keqardhje, edhe me gjymtyr ndalohesh nga veprat e këqija. Te këto domethënë për këtyve janë nxjerrë edhe kushtet e pendimit, që njeriu me mund dal, mos më kthi kur mëkatit, me ndjej keqardhje, me kërku falje te Allahu dhe me vazhdu vepra të mira. Inal hasanat yudhibun as-sayyiat. Edhe kjo do të jetë një ajet motivues për atë që kam rinë çat drejtë që e përmene. Pse? Me të vërtet veprat e mira i fshin veprat e këqija. Veprat e mira i fshin veprat e këqija. Edhe ati personit ja them një fjalë, të jetë i bindur se mëshira Allahut
bujaria e Allahut është më e madhe sa mëkatet që i ka bërë. Nuk mundet ai me qenë më gjunashar se sa Allahu është mëshirues. Allahu i don ata që pendohen. Allahu i don ata që pendohen dhe kërkojnë falje tek Allahu. Edhe nëse kanë hidh thellë. Edhe nëse kanë një thellë. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Thuaj o ju robër të cilët e keni ngarku veten ju domethënë me gjunahe, me mëkat, la taqnatu min rahmatillah. Mos i ndërprej shpresat mëshirën e Allahut. Allahu o të thirr, o të tregu kur mos ju shpresat mëshirën time. Mjafton që ti mu kthi mi drejtu njerë durt ka Allahu, mi thonë Allah falë. Se te prova. O Allah falem se Falem se te prova, Allahu të falë. Në qofë se e kim me sinceritet, e kim me bindje dhe ndalosh nga veprat e këqija, pa dyshim e përmenda që ka kushte këtu të pendimit. Amo nuk është kur vonë heq. Pavarësisht është i ri, i vjetër, ke çka ke. Ajo kryesore është që ti mund dal dhe me drejtu Allahut në pendim. Edhe ti je sigur që Allahu ta pranon pendimin nëse e ke me sinqeritet. Hafës, si për podcastin e parë, mjafton, ha? Po e përfundojmë me çkas, e inshallah më shpesh. Duket për një kohë shumë shkurt, po do më marr shumë. Kështu që duhet një 4 vet bare. Kështu që Hamda folëm për alkoolin, për bexhozin, podcastin e ardhshëm kena më folë disa tema, një 5 tema të zgjedhëm inshallah. Inshallah. Edhe çështon inshallah. Inshallah. Kena me Kur'anin Inshallah. Nëpërmjet podcastit inshallah. Inshallah Allah na dhash bereqet në fjalë edhe në vepra, na bëft sinqert. E qofshin këto fjalë të mia të tua dobishëm. Për ata që kanë dëgjojnë. Amin, amin afas. Shikues ndërro ky pra ishte emisioni për këtë martë, e shifemi të martën e ardhshme podcast merr frym.